Qyteti Vlorës është gati për të pritur mira turist si vjet në një sezon turistik të shliruar nga pandemia. Pavarësisht nisjes, shumë prej qytetarëve kritikojnë punën e bashkisë së Vlorës, ndaj kërkojnë angazhim më serioz. Jo organizimi mirë, vjet e tutje ishte kjo parcelat e këtire kumbit, ishin në bërë mbi 2-3 herë, plugim ose këthim. Era parë që është bërë për di. Tu plajji faktikisht ka nevoj, bashkia duhet të verin që këdorë. Po kam problem njërë vetëm për ato ujrat e zeza që i kanë lena atje, së ku vetë punojnë si të bashkisë, të kishim e nëjë leket, të kishim marat të tompinot. Pastërtia, po mi në përgjithsi mirë, po tani fillimi sezonit është dhe regulojt. Qytetarët e vendosin theksi tek mungesa e koshave të plerave, si dhe kanalet e ujrave të zeza që ndosin plajët. Vetëm një vit jam futur brenda se po të shikosh këtu ke një që derdhet në... Edhe atje më te prap 2. Atje për te është kanali shumë i pistë. Nuk shikojmë angazhim, vetëm shikojmë këshu në forum private. Por ka edhe nga ata për të cilët Vlora këtë vit është më e pastër se vitet e kaluara. Ata ngrihen natën lajm këtu, i kanë marrë makinat me laçe me të tëra çdo, dhe ajo i shkoi atë atje pastër. Në prag të sezonit turistik, vjet re një angazhim i shtuar i bashkisë së Vlorës dhe firmës së pastrimit në pastrimin e qytetit. Por sipas mendimit të banorëve, ende ka nevojë për përmirësime.